E nisëm neve revolucionin me idin për të ndërtuar një jetë tre, një botë tre, por fatkeqësisht ata që ishin, ata erdhën prapë. Për ujin që ka, që ne kanë bërë një 23.000 lek, një person. Apo që ble ujin një ditë po, një ditë jo, një bidon që e pi. Është një 4 orë që në gjesë. Dalim në stacion, aty do rrim një gjysore pa diskutim që të presim stacionin. Për posta saj që kalon autobuzi nuk do t'ja di fare se ka njerëz që presin stacion apo jo. Bashkia Tiranë gjatë gjithë këtyre kohëve ka dalë me një surplus. Pra, ka shpenzuar gjitha këto lekë, ka dalë me 80 milionë euro plus. Mbi të gjitha të falenderoj për ato që ju keni bërë në 1990. Nëse ju nuk do kishit marrë atë risk, ne nuk do ishim sot këtu. Prandaj nëse ne nuk e bëjmë këtë që po bëjmë sot, dikush tjetër mbas 20 vjetësh do na gjykojë. Ajo që ne po bëjmë sot është edhe një vazhdimsi, është dhe një përgjegjësi për sakrificën që ju keni marrë, për ato që ju keni bërë, si brez keni ndërtuar, gjithë pasurinë që këta e kanë privatizuar në këto 30 vjetë.